Thirrja ime është kjo. Për Ilirmetën, mos u fshih pas torbës së babatakut. Shkon prokurori i dorëhequr, tetohesh dhe ki kurajon të përballesh me ligjin si të e meriton. Thirrja ime për të gjithë, për qeverinë, parlamentin, presidentin, të kërkohet me urgjencë hetimi ndërkombëtar. Të mos mendohet se ne do të qëndrojmë pasiv, se ne do pranojmë një hetim alla kalak. Kalakun ta mbaj për vete Ilir Meta. Ne do mbetim në përputhje me ligjet dhe kushtetutën e vendit dhe ndihmën e ekspertëve ndërkombëtar. Ne edhe një herë them, nuk kemi bojkotë, nuk bojkotojmë. Sot shkuam te qytetarët, të cilët po thrasin krimi jashtë parlamentit. Dhe them edhe një herë, përveç atyre forcë në botë, nuk ka që të nxjerr krimin nga parlamenti. Janë ata që do nxjerrin. Do nxjerrin ata. Nuk ka diskutim këtu.